Ardit Çuni ka publikuar ditën e sotme një video të konkurentëve të sezonit të ri në emisionin e dashurisë. Në video shfaqet Alvisa dhe Bashkimi, të dy krah njëri tjetrit, dhe më pranë më të dashuruar dhe më të lumtur se kur më parë. Ai në postimin e tij ka shkruar: "Ja dhe këto dy zosht e dashuruar, Alvisa po të kthen derin me shënaqërase." Ka thënë ai me të qeshura duke etiketuar dy konkurentët. Siç duket, Arditi është fans I çiftit pasi I ka quajtur zosht e dashuruar dhe mendon se ata të dy do të jenë personat e parë që do të deklarohen në këtë program dhe do të dalin çift nga ky emision. Të shohim se si do të ecë marrëdhënia mes Alvisës dhe Bashkimin dhe a do të kemi vërtet një dalje dashurie nga të dy personazhet ku ata të dy të jenë çift? Kjo mbetet për të parë në javët në vijim.